Traglav kuna me gjyt. Ta që e pën. Veshë ma serioz. Ma përballë. Hajde një. Po mo, jo shumë. A, që. Rezultati i Kosovës sot? 0 për Kosovën. Din me lujt futboll? A be lujna bashk? Hajde pak njëherë. Hajde, hajde. Jo, si ja, 2-0 për Kosovën ta, po Trakla? Po, po. A një të e mojt mesataren, s'unë s'pi mojnë mend. Jo, s'po maj mesataren, po për afërsisht e dim. Po dhe 2-0, 1-2. Kështu A, ndryshe. ma shumë janë që po... po Hajde, po shkojmë, Trakla. Japin rezultat pozitiv për Kosovën. Kujdes, kujdes. Hajde një. Ja cap a la dreta per Xavi. Bravo, nuk është... Ko kes me provu. Bravo! Rezultati saktë i Kosovës? Rezultati? Kom dëgju se të shumë trakla nuk pi dëgjoj qytetarët. Tash janë nalin pak zanin dhe vazhdojmë. Po, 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 po. Edhe një. Edhe një. Çu, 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 çu. Hajde ti. Këto kollaj. Këto kollaj me dhonë. Këto golla, po, këto letë vallaj me dhonë, po. Rezultati sot i Kosovës? You speak Turkish, English, German. Ve? Which one you like? Turkish? Yes. Yes. English, German. Yes. Do you speak Japans? Japanese? Little bit. I speak only Japanese. Sorry. We can't. Okay. Atë më i Dragla e nisi dha Rusia. E pse se Aty, e kinez. din që sonë të ndeshje. Hajde t'jam një? Vendimtare për Kosovën. Më gjyj mëre shumë. Që, Që mos gjy. ku ne e gjyjte hajtë që këtina. Faleminderit shumë, a. Rezultati i saktë sot? 2-1 për neve. 2-1 për neve. Tragla i ka dëgjon, këto që kom thonën e 2-1. Po, po. Hajde një. Prit. Me, hajde me këthin të bashkë e bojna, që, hajde lujna në ajër pak, mo, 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 jo shumë. Ja, ja, futbolli luhet thjesht. Mos më bë stila, hajde jepe gol. Ah. Rezultati i saktë sot Kosovës. Pozitiv, Lush. Pozitiv, a? Edhe gjysë golle me kodë është. Gjysë golle me kon, mjafton. Edhe 1-0. 1-0, po. Edhe jom i bindur. Jom i bindur. Për shumë bravo Lush. Hajde, hajde jepe. Jepe, gutu, gutu, jepe gu. Mshoj. Bravo! Mshoj atë këtë. E mshoj këtë këtë. Që të kamera, ky piti kesanët. 1-0. Shpresoj 1-0. Por duhet me qenë vëmendshëm, kujdesshëm. Nuk duhet me Me Shqipërinë, Shqipërinë. Në asnjë Kevin, moment. Shqipërinë. Me vazhdu që Me shkon në Poloninë. tash. E Shqipnia, Shqipnia, qa po mendon për Shqipninë? Dëshira është mos Kallzo vet. ma, kthe kamerën. Lutem. Kallzo ma mendimin e sinqert për Shqipninë. Ha? Mendimi sinqert pak jam skeptik. Okej, hajde, A di kthej. pse për shkak të formës që se ka pas të duhur. Solide, ha? Hajde ta bëjnë edhe një. Hajde shpresojmë dy atë fitore. A di me mojt në ajër topin, ha? Në ajër kështu. Najr? Po. Unë më janë me mojt nar kës vjen tokë helmi. Hajde një herë, hajde bashk. Apo do qysh? Qysh? Jo me tesha të punës, unë se të kisha kallzu vallai. Immens Messi. Encara Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi. E faleminderit shumë, ha? Respekt.